Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Kriza energjetike ul zyrtarisht në Tryezë. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski dhe kreu në VMRO dëpëmnes Histera Mickovski. Pas takimit 2 orësh, kreu i VMRO-s Mickovski tha se pasojat e krizës janë për shkak të potencialit të dobët menaxherial që kanë në dispozicion qeveria, ndërsa shpalosi dhe propozime konkrete për menaxhim të situatës. Ne propozojmë pozicionin që do të sigurojë një burim të konsiderueshëm më të lirë për TEC Negotin, i cili do të prodhojë energji elektrike dy herë më lirë sesa në bursa, deklaroi Histera Mickovski, kreu i VMRO dëpëmnes, ndërsa kreu i qeverisë Kovacevski tha se do të shqyrtohen të gjitha propozimet opozitës, teksa nënvizoi se masat e ndërmarra nga qeveria sipas tij do të jenë efektive. Ministri i Arsimit i Maqedonisë së Veriut refuzon të marrë krah në përplasjet brenda partisë. Në një intervistë për Alcat, Jeton Shaqiri kujton se detyrën e tij si antar i kabinetit e ka marrë nga lideri i BDI-së, Ali Ahmeti. Megjithatë, sipas tij, puna mbetet në drejtimin e zëvendës kryeministrit të parë. Unë jam me sa i takon të gjithë jemi ne bindjen dhe orientimin e kemi atë që thot lideri jon Ali Ahmeti, i cili na ka dhënë postet dhe postet nuk janë të përjetshme, sjellja edukata është ajo e cila mbetën, në mbet respektin ndaj njëri tjetrit, por një gjë e kemi, unë jam me përkushtimin e punës dhe këtu e shok që është bashkërisht jemi në krye me zëvendës kryeministrin e parë i cili orienton, na drejton drejt vendimeve të rëndësishme të cilat i marrim në qeveri. Shaqiri pranoi se funksionet në qeveri nuk mund të shikohen si të përjetshme. Duhet jemi të obliguar të realizojmë qëllimet dhe objektivat të cilat i kemi të vendosur dhe ato jemi të koordinuar me vendimet e kryetarit duke na përfaqësuar në ekzekutiv zëvendës kryeministrit parë. Reagimi vjen pas përplasjeve brenda forcës më të madhe të shqiptarëve në qeveri ku nuk mungojnë edhe presionet për vot besime në kuvendin e Maqedonisë së Veriut. Partia Liberal Demokrate në Maqedoni është kundër koalicioneve të gjëra të cilat mund të shkaktojnë krizë më të madhe politike. Kështu e komenton deputetja e kësaj partie Monika Zajkova gjatë një interviste për TV Citil. Sipas saj, shumica parlamentare dhe qeveria janë të qëndrueshme dhe për këtë nuk duan qëndrimin e Pavle Trajanovit nga Lidhja Demokratike se janë të nevojshme koalicione të gjëra dhe zgjedhjet parakoshme. Qeveria e Maqedonisë së Veriut dërgon përfaqësues të armatos dhe të punësuar në Ministrinë e Mbrojtjes për pjesëmarrje në misionet e NATO-s në Irak dhe Letoni. Përfaqësuesit e armatos në Irak do të marrin pjesë në misionin NATO Mision në Irak, NMI, ndërkaq në Letoni do të marrin pjesë në misionin Prezenca e Përmirësuar përpara. Këtë lëvizje vjen në një kohë kur ka rritje të shtuar të tensioneve ushtarake për shkak të luftës së Rusisë në Ukrainë. Zëvendës kryeministri për çështje europiane Bojan Marexhiç pret raport pozitiv nga Komisioni Europian lidhur me progresin e vendit. Ky do të jetë raporti i parë që nga fillimi i negociatave dhe nuk pres të ketë ndonjë surprizë ta Marexhiç. Ai njoftoi gjithashtu se nga data 7 nëntor me fillimin e takimeve dypalçe do të ketë ndarje me ekipin negociator nga Shqipëria dhe se do të vazhdojnë veçma skriningu dypalësh. Përveç Marexhiç në konferencë ishte edhe eksperti huaj, ish negociatori kroat Vladimir Drobnjak, i cili bëri një pasqyrë të shkurtër të rjedhjes e negociatave në Kroaci dhe ndau përvojën e tij në negociatat me Bashkimin Evropian në fusha të ndryshme. Rajoni. Kosova ka më në fund daljen e saj në detin Adriatik. Shteti më i ri në Ballkan ka degën e vet doganore në portin e Durrësit. Ministra e Financave dhe Ekonomisë Delina Ibrahimaj dhe homologu i saj nga Kosova Ekuran Murati mbikëqyrën në përmbushjen e një prej premtimeve të dhëna nga bashkëpunimi mes dy vendeve. Dhe kjo që po bëjmë sot, pra është vetëm një materializim i asaj që kemi bërë siç e tha edhe ministra, tash sa muaj punë që është bërë në prapavi nga dy ekipet, nga dogana e Shqipërisë, por edhe në rezultat doganor të Kosovës, në mënyrë që të vinë drejt në realizim i tillë dhe këto barriera të hiqen. Kjo çështje pra mundson që praktikisht ekonomia e Kosovës të ketë shansin e vet. Për ministrin Ibrahimaj, hapi i radhës mbi të cilën po punojnë Tirana dhe Prishtina zyrtare është bashkimi doganor. Dhe nga sot, jo vetëm që do të kenë lehtësirat që ne kemi folur më parë, pra lehtësirat që dy qeverit ka mendosur në njëri tjetrin, për sa i përket problematikave të peshimit, të pronçosjes, apo dhe të heqjes së tarifave që qeveria shqiptare ka ndërmarrë për bizneset e Kosovës, vetëm do të shkurtojë kohën e zhdoganimit, por do të shkurtojë edhe kostot e zhdoganimit.
Me investimin që do të kryhet për ndërtimin e portit të ri të Mallrave në Porto Romano dhe lidhjen e kurudore mes dy vendeve, Durrës kthehet në një port strategjik për të gjithë hapësirën shqiptare. Kjo lehtëson tregtinë dhe lëvizjen e shpejtë të Mallrave dhe redukton ndjeshëm kostot e biznesit dhe rrit shkëmbime tregtare mes dy vendeve. Mësuesit përçajnë vetëvendosjen. 6 deputetë grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje, përfshirë dhe 2 nga lista Guxo, të cilët janë pjesë e këtij grupi, janë shprehur kundër vendimit të qeverisë për mos ekzekutimin e pagave për mësimdhënësit grevist. Fillimisht deputeti Eman Rahmani tha se pagat duhet të procedohen për të gjithë mësimdhënësit, ndërsa orët e humbura duhet të kompensohen deri në përfundim të vitit shkollor. Thirrjes për ekzekutim të pagave për mësimdhënësit grevist janë bashkuar dhe deputetët Alban Bajrami, Visar Korenica. Po ashtu, kundër vendimit të kurtit janë edhe 2 deputetët e listës Guxo, Haxhia Vdyli dhe Jeta Statovci. Ndërsa Asociacioni i Komunave të Kosovës ka hedhur poshtë informacionet e Ministres Arsimit se nuk i ka ndërzuar listat e pagave para 10 shtatorit. Kreu i Asociacionit Sazan Ibrahimi tha se vetëm punëtorët e sektorit arsimit janë të prekur nga kjo situatë, pasi shërbyesi civil kanë marrë pagën e shtatorit edhe pse nuk kanë qenë në grevë bashkë me mësimdhënësit. Ajo deklaratë e ministres nuk qëndron, të gjitha komunat i kanë ndërzuar listat e pagave para 10 shtatorit dhe niveli qendrore ka obligim ligjor të ekzekutojë pagat prej listave të pagave që dorëzohen nga komunat e jo të ndërhyj se kujt duhet i bëhet pagesa dhe kujt jo, u shpreh Ibrahimi. Partia Demokratike e Kosovës u bën thirrje shqiptarëve të Luginës, Preshevës për fshihen në regjistrimin e popullsisë në Serbi. Përmes rrjeteve sociale, kreu i PDK-s Memli Krasniqi ftoi shqiptarët të deklarojnë përkatësinë e tyre kombëtare. Tendenca së shtetit serb për zvogëlimin e popullsisë shqiptare në Preshevë, Medveç, Bujanoc e kudo që ata jetojnë, shqiptarët duhet të kundërpërgjigjen masivisht me regjistrim gjatë këtij muaji. Jemi shumë, jemi shqiptar, deklaro përkatësinë tënde kombëtare, regjistro sot. Shkruan lideri i PDK-s. Aleksandar Vučić paralajmëron serbët mbi mundësinë e përgatitjes së një Stalingradi të dytë. Mbetet të shihet se ku do të jemi ne serbët, çfarë do të bëjmë me veten, a do të arrijmë të ruajmë bregun e djathtë dhe të majtë të Danubit për veten tonë, për popullin tonë e jo për diku tjetër. Kjo duhet të jetë më e rëndësishmja dhe se me këtë zotim dhe amanet shikojmë nga e ardhmja, pretendon Vučić. Sipas qytetarit të parë të Serbisë, vendi po përballet me periudhën më të vështirë se ajo e viteve 90, pavarësisht se çfarë vendimesh kemi marrë, nëse i kemi marrë nuk do ta ndryshoj faktin se sa shumë kam frikë nga ajo që është përballë Serbisë, tha Vučić. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Nga Universiteti Bujqësor i Tiranës, Edi Rama ju përgjigj grevës së pedagogëve të Universitetit Politeknik që kërkojnë rritje të pagës. Kryeministri i Shqipërisë thotë se rritja do të jetë vetëm 7% dhe nuk do të ketë një vlerë tjetër. Ne do të bëjmë një rritje pagash të mërkurën atë njëtën kur është mbledhja e qeverisë për 7%, por ama do të njohim universitetit drejtën e një tavani për të rritur më tej pagat e pedagogëve sipas vendimarjes vet. S'mund të ketë për botën akademike një pagë opshe. Të gjithë njësoj, nuk janë të gjithë njësoj. Shefi i qeverisë u kujtoi stafave akademike se qasja në fonde të BE-s përmes kërkimeve shkencore mund të ofrojë më shumë të ardhurë për ta. Universiteti i Tiranës ka rreth 800 pedagog. Janë mbi 400 që kanë financim ekstra. Fal meritës tyre, fal punës tyre, fal angazhimit brenda për brenda strukturës dhe fal faktit që nga ne e nisëm këtë fazë tjetër pas zgjedhjes së rektorëve të ri me fondet europiane, kemi bërë një kapërcim të madh. Mund marrim akoma shumë më tepër. Ndërsa pro kërkesës së pedagogëve u vendosën edhe kryetari i Partisë së Lirisë Ilir Meta dhe deputetja e PD-s Jorida Tabaku. Kryetari i Sindikatës së Arsimit të Lartë Aleksandër Kovaçi përpara Universitetit Politeknik në Tiranë bëri thirrje kryeministrit Edi Rama të reflektojë për situatën në Shqipëri dhe për pagat e tyre. Data 17, nëse nuk kemi përgjigje, siç tham, do vazhdojmë me data quajmë grevë si doni ose bojkot të fillimit të vitit ri akademik dhe duke kërkuar mirë kuptimin e prindërve të studentëve tanë. Ata kërkojnë rritje të pagave për pedagogët e stafin ndihmës, rritje të financimit për kërkimin shkencor, rritje e shtesës mbi pagën për vjetërsi në punë, rritje e pagës orëve të ngarkesës suplementare, rivlerësimi i orës mësimore, rishikimi i tatimit për 23% mbi pagesën e ngarkesës suplementare, transparencë mbi buxhetin dhe të ardhurat e universiteteve publike dhe të pezullohet një nga kriteret e marrjes së titullit profesor.
Vëri në kuvendin e Shqipëris propozimi deputetve demokrat për reformën territoriale administrative. Bashkëkryetarja e Komisionit Durata Çupi vlerëson se projekti se listë blu mbron interesat e qytetarve. Nga 61 bashki sot kemi propozuar 94 numrin total, pra kemi një shtesë prej 33 bashkish, bashki që mbrojnë interesat e qytetarëve dhe që janë kërkuar gjatë konsultimeve me qytetarët në gjithë vendin. Çupi kishte edhe një thirrje për deputetët e Partisë Socialiste. Unë uroj që t'i thrasin arsyes dhe logjikës dhe interesave qytetarëve shqiptar, deputetët e Partisë Socialiste dhe të miratojmë një reformë për ata, për qytetarët, për të mirën e tyre, për të mirën publike. Opozita shqiptare është pro datës 14 maj për mbajtjen e zgjedhjeve vendore. Thirrja vjen nga kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu pas takimit me presidentin e Republikës Bajram Begaj. Si aliancë për ndryshim bashkë me kolegët Shej, Duka dhe Dule, menduam që data 14, që është data më e fundit, do është data më e mirë, duke pas konsiderat dy reforma shumë të rëndësishme, që është reforma territoriale dhe kërkon kohën e vetë për implementim që ose arrit një konsensus, dhe reforma zgjedhore që pashu ka të bëjmë me zgjedhjet lokale. Pjesë e tryezës ishin dhe Dashamir Shej, Vangjel Dule dhe Agron Duka. Kryetari i Partisë së Lirisë pasi shpalli objektivin për të dalë të parët në këshillat bashkiak në zgjedhjet e ardhshme vendore, theksoi nevojën për të patur vetëm një kandidat në bashkitë e vendit. Ne për antar këshillin kemi që negociata të bëjmë, ne luftojmë dalim forcë e parë në gjithë këshillat bashkiak të Shqipërisë, në radhë parë në Tiranë dhe kudo. Me ta tha se në bashkëpunim nuk do të ketë kushte për kandidatët e tjerë të opozitës. Partia e Lirisë ka qenë dhe është e gatshme në çdo sekond të bashkëpunojë, të koordinojë dhe të fuqizojë aksionin opozitar si një interes kombëtar, jo thjesht si një interes partiak. Ndërsa Partia Socialiste organizon drejtuesit e qarqeve vendore, me largimin nga qarku i Vlorës Arben Ahmetajt, Blendi Klosi me rolin e drejtuesit politik të Partisë Socialiste në qytetin bregdetar. Përveç socialistë është një nder i madh të bësh jetën e partisë punë Vlorë. Edhe pa dyshim tani si drejtues politik i qarkut është një përgjegjësi shumë fisht për të arritur të njëjtat rezultate që kjo parti ka arritur gjatë gjithë periudhës post tranzicionit, edhe një parti e cila ka dëshmuar që gjithmonë ka dalë të jetë suksesshme, sepse ka qenë bashkë. Besoj që misioni që më është caktuar është që kjo parti të vazhdojë të jetë bashkuar. Ndërsa për ta prezantuar e ka shoqëruar Damian Gjiknuri. Sekretari i përgjithshëm i Selis Ros kishte edhe një koment për ish-zëvendës kryeministrin. Si për këtë është përgjigjur dhe kryeministri, këto janë lëvizje normale para fushatave zgjedhore ku secili merr pozicionin e tij si lojtar, që ekipit japi maksimumin e tij. Lamedes Lembur, por me sa di ka qenë i angazhuar me disa. Bota. Bielorusia konfirmon hyrje në luftë. Presidenti i Bielorusis Aleksandr Lukashenko ka konfirmuar se qeveria e tij po merr pjesë në luftën në Ukrainë, duke mbështetur Rusinë. Gjatë 7 muajve të luftës, ekzekutivi i Bielorus kishte bërë një përpjekje për të sqaruar shkallën e përfshirjes së tij në ofensivën ushtarake të orkestruar nga Putin. Megjithatë, sot Bielorusia pranon se po merr pjesë në luftë. Ne po marrim pjesë në të, nuk e fshehim, por ne nuk kemi vrarë askënd, nuk kemi dërguar ushtar askund, tha Lukashenko, i cili shpjegoi se përfshirja e Bielorusisë është e kufizuar për momentin, vetëm për të parandaluar përhapjen e konfliktit në territorin Bielorus, ose për të parandaluar një sulm të mundshëm nga Polonia, Lituania dhe Letonia. Presidenti rus Vladimir Putin e shkroi ligjet me të cilat katër rajonet ukrainase, Donjetsk, Luhansk, Kherson dhe Zaporizhia, ju bashkojnë Rusisë. Siç raportojnë agjensitë UE, kjo lëvizje e presidentit Rusis finalizon aneksimin e kryer në kundërshtime të drejtë ndërkombëtare. Në fillim të javës, të dyja dhomat e parlamentit rus ratifikuan marrëveshjet me të cilat katër rajonet e Ukrainës bashkohen me Rusinë. Formalitetet pasuan referendumet organizuara nga Kremlini në katër rajone të cilat Ukraina dhe Perëndimi i kanë hedhur poshtë të rreme. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.